Ditët e fundit Durrësi ndodhet në një situatë të rënduar si pasojë rreshjeve të dendura të shiut. Dërsa mëngjesi I sotëm e ka gjetur qytetin të mbuluar tërësisht nga mjegulla. Si përfaqe të mëdha, tokash janë përmbytur në njësitë administrative dhe në qytet, veçanërisht në zonat periferike, uji nuk ka kursyer as banesat. Vërshimi I ujit në rrugë ka krijuar probleme si në qarkullimin e automjeteve ashtu edhe në lëvizjen e këmbësorëve. Në orë të ndryshme të ditës në segmentet rrugore që ushin ato kryesore ose dytësore, janë krijuar rradh të gjata automjetesh. Po kështu, uji ka mbushur edhe shëtitorën Taulantia, e cila është rikonstruktuar së fundmi. Problemet nuk kanë munguar as për banorët që jetojnë në çadra, një situatë kaotike e cila duket se do të vazhdojë. Sipas Institutit të Gjeoshkencave, Energjisë, Ujit dhe Mjedisit, edhe dita e sotme do të shoqërohet me rreshje intensive shiu. Hera pritet të fryjë lehtë deri mesatare, ndërsa në bregdet më fort. Ndërkohë, Bashkisë së Durrësit ka kohë që I ka ngelur ora. Për institucionin e qeverisjes vendore, akrepat shënojnë të njëjtën orë të pandryshuar si në ditët me diell, ashtu edhe në ditë problematike si këto, ku qytetarët kanë nevojë për mbështetjen e autoritetit vendor.